Avokatët në të gjitha gjykatat në vend kanë bojkotuar të gjitha seancat gjyqësore me përjashtim të atyre për mas sigurie pasi janë me afate, në shenjë proteste pas vrasjes së kolegut të tyre në Elbasan, Ravi Gura, të premten e javës që shkoi. Pjesë e këtij vendimi janë bërë edhe togat e zeza të qytetit bregdetar. Ata kanë njoftuar bojkotimin e proceseve gjyqësore për 3 ditët në vazhdim. Në dallim nga qytetet e tjera të vendit, ku kjo vendimarrje e dhomave të avokatisë është shoqëruar me reagime apo deklarata, në Durrës ata kanë zgjedhur heshtjen. Ndonëse nuk kanë pranuar të flasin për mediat, kanë pohuar se pas këtij akti ndihen të kërcënuar dhe të pambrojtur. Vetëm gjatë ditës së sotme, në mbarvendin janë shtyrë 86 seanca të planifikuara. Bojkoti do të vijojë edhe të njëjtën e të premten.